Në masat të repta sigurie, këtë të martë në Shkodër u zhvillua seanca gjyqësore ndaj Igor Kokunov. 59-vjeçari rus, i cili konsiderohet si një person shumë i rëndësishëm i botës së krimit në Rusi dhe Serbi, i shpallur në kërkim ndërkombëtar, u arrestua në muajin gusht nga autoritetet shqiptare në Muriqan. Gjatë qëndrimit në Burgun e Reçit ka patur informacione se bandat serbe mund të ndërhynin, për aratisjen e tij ndaj të martën u morën masat e larta sigurie. Gjykata nuk dha një vendim për ekstradimin e tij, ndërsa seanca e radhës do të mbahet më 7 nëntor. Duke qenë se Konventa Evropiane për ekstradimin parashikon qartësisht që duhet të jetë ose Ministria e Drejtësisë ose një autoritet i përligjur për të paraqitur një kërkesë për ekstradim drejt një shteti ku i kërkohet, dorëzuesi që është Republika e Shqipërisë, duhet bëhet verifikimi nga ana e prokurorisë dhe Ministrisë së Drejtësisë, nëse prokurori i përgjithshëm ose më konkretisht zëvendës prokurori i përgjithshëm i Federatës Ruse është pikërisht autoriteti i cili ka të drejtë që të kërkojë ekstradimin e një shteti drejt vendit të tij. Avokati hodhi poshtë veprat penale për të cilat akuzohet në Rusi Kokunov. Nuk ka asnjë akuzë për vrasje, nuk ka asnjë akuzë për vjedhje, nuk ka asnjë akuzë për trafikim të lëndëve narkotike, nuk ka asnjë akuzë për pastrim parash, ka vetëm një akuzë për marrjen cilësisë së pozitës së lartë në hierarkinë kriminale. Për 59-vjeçarin është kërkuar azil në Shqipëri. Është paraqitur kërkesë zyrtare, është adresuar në autoritetin përkatës nëpërmjet shërbimit postar. Igor Kokunov akuzohet për vepra të rënda që parashikojnë dënim me mbi 15 vite burgim.